festival. Janë po ashtu mërgjimtar, vlezrit Zabelaj, ata vinë me këngën Moj Shqipon që fluturon. Iftojmë në skenë. Çmimi i diasporës shkon për vlezrit Zabelaj që na erdhen nga diaspora. Çmimi i diasporës vlezrit Zabelaj, bashkim Mirusha Andan. Vlezrit Zabelaj, iftojmë në skenë ta marrin çmimin e tyre. Juria ka ndarë për ta çmimin e diasporës vlezrit Zabelaj. Kosovës, nuk jetojmë kjetër fëllë, e posë Kosovës, u kam lejë.
Yo me dejo solo.